Prej humnerës klitha tek ti, o Zot. O Zot, dëgjoje britmën time. Le ta dëgjojnë veshët e tu zërin e lutjes sime. Nëse do t'i mbash mend paudhësitë, o Zot, o Zot, e kush do të qëndrojë para teje? Por tek ti gjendet fjala që të dimë të të druajmë. Shpresoj në ty, o Zot, shpirti im, shpresoj në premtimin e tij. E pret shpirti im Zotin, më tepër se rojtarët agimin. Më tepër se rojtarët agimin, le ta shpresojnë Izraeli në Zotin, sepse te Zoti është mëshira dhe i madh është tek Ai shpërblimi. Ai do të nxjerrë Izraelin prej të gjitha paudhësive të tija.